Zë. Të paktën e di çdo kush në shtëpi. Isha shumë i nervoz. E vura re, edhe nga mënyra se si fole. Po, dhe si ku mendoj që i ke kërkuar ndjesë, është gjëja e duhur për të bërë. Nga nervat njeriu çfarë nuk nxjerr nga goja, po edhe e di unë që ti si ajo lloj natyre, me çu në atë lloj limiti. Më kam pas aq nerv për hipokrizinë që u bë sot, sa s'e ke ide. Shiko, Shumë i nevrikosur. S'kam qenë ndonjëherë kaq i nevrikosur. Ashtu siç thash edhe më parë, ishte rasti që e ke pas shoqe dhe e ke pas ndjerë si shoqe. Mirëpo, shumica këtu duan vetëm të hajnë një copë tortë, atë gjë, ti e di. Këtë i thash dhe Rozit. Ti ke inatin tat, normalisht. Shumë, m'u duk shumë hipokrizi për zotin. Shumë. Gjesti ka ardhë një muj me vonesë. Egli ka nejtë një muj me atë. Më shumë. Më kupton? Tani të derdhesh super lot për Gjestin dhe nga ana tjetër të rrish kaq e qetë, nuk u bënte sens dhe bëhen shok direkt, ndërkohë që kur ka nis përçarja Egli Rozan, ka nis edhe përçarja Rozan Gjest. Pra kanë qenë bashkë të përçarë. Nuk është se u përça vetëm Egli dhe Gjesti mbante anën. Roza. Të dy u përçanë. Dhe tani të bëhen shok direkt, është shumë hipokrizi. U duk sikur tamam e hoqën qafe të dy, ishin të lumtur për këtë gjë. Të paktën në çife. Për hir të Më kupton? Jo, pse të çife? Për mua as mos qaj. As mos qaj. Çfarë nuk vjen? Aldo, rregullo mikrofonin. Normal, normal. Çfarë nuk vjen prej zemrës mos ndodh. Jo, jo, po them. Po them kur bëjnë kaq, kur bëjnë kaq lojra dhe aktrime shpesh.